Capital T ka qenë një nga artistët më aktiv në muzikë kohët e fundit. Ai publikoi para disa kohësh disa prej këngëve nga albumi i tij Skulptur, derisa vendosi ta nxirrte të plot në fillim të këtij muaji. Në po të njëjtën datë ai publikoi këngën Bisha në bashkëpunim me Vic Popën. Por me sa duket këngëtari nuk ka ndërmend të ndalet me kaq, sepse ka para lajmëruar se shumë shpejt do të vijë një tjetër projekt prej tij. Kënga e re që ai pritet të publikoj duket se është shumë speciale për të, sepse do të jetë dedikim për njeriun e tij më të shtrenjtë. Capital T ka treguar se projekti do të mbajë titullin Fjalët e Nënës, dhe siç kuptohet lehtësisht do t'ia kushtojë të ëmës. Fjalët e Nënës, një prej këngëve të zemrës që ja kanë kushtuar të shtrenjtës nën, video së shpejti, ka shkruar Capital T shoqëruar me disa foto. Imazhet duket se janë shkëputur gjatë xhirimit të videoklipit dhe një pjesë e skenave janë realizuar në një shkollë të vjetër. Capital T nuk ka zbuluar detajet të tjera rreth kësaj kënge, por ne mezi presim ta dëgjojmë dhe ta përdorim si një himn të ri për dashurinë ndaj nënave. Tashmë që zbuluam pse Mozik dhe Loredana janë bashkë, të gjithë jemi sy e vesh për të zbuluar detajet që përforcojnë këtë fakt. Për të qenë të sinqert, çdo ditë del në pa diçka që na bind se po, dy reperët janë bashkë dhe dëshira e fansave është realizuar. Së fundmi, fansat mendojnë se vëllai i Loredanës nxorri zbuluar çiftin, pasi ky i fundit realizoi një video live në Instagram, ku shihej teksa udhëtonte me makinë dhe në sfond dëgjoi kënga e Mozikut, Hana. Kaq kam mjaftuar që komentuesit të shpërthejnë në një lumë komentesh, duke thënë se pas këtij veprimi nuk ka më vend për dyshime. Kujtojmë se Loredana ndodhet në Kosovë prej 2 ditësh, madje u prit në aeroport nga Mozik. Ditën e djeshme, ata ishin sërish bashkë dhe ishte makina Audi me të cilën ata kanë udhëtuar që i tradhtoi. Fillimisht, ishte Loredana ajo që publikoi një story duke i dhënë kësaj makine. Më pas, Mozik ndau në Insta story një foto të tij, po në të njëjtën makinë. Për ata që janë të paqartë, kjo është makina për të cilën bëhet fjalë. Në foton më poshtme, makinat janë pranë shtëpisë së Loredanës. Cristiano Ronaldo dhe disa nga lojtarët më në formë të Juventusit mund të përballen me ligjin pasi u bashkuan ekipeve të tyre kombëtare, pavarësisht rregullave që nuk u lejonin diçka të tillë pas dy rasteve pozitiv në stafin e kampionëve italian, than të mërkurën autoritetet lokale shëndetësore në Torino. Si ylli portugez, ashtu edhe disa futbollistë të Amerikës së Jugut, përfshirë Paulo Dybala, Juan Cuadrado, Danilo dhe Rodrigo Bentancur, u larguan nga hoteli i ekipit të Juventusit pa pritur rezultatin e tamponit. Vet klubi na tha që disa lojtarë ishin larguar nga vendi i izolimit dhe për këtë arsye ne do të njoftojmë autoritetet kompetente, që është prokuroria, për atë që ndodhi, tha Roberto Testi, një drejtori i autoritetit shëndetësor në rajonin e Piemontes, nga agjencia e lajmeve ANSA. E gjithë skuadra dhe stafi Juventusit ishin izoluar nga e shtuna, një procedurë që nuk i ndalon ata të stërvitin ose të luajnë, por ndalon kontaktin me personat jashtë. Të dy personat që kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 në klubin Juventin ishin pjesë e stafit, pra jo futbolist. Por kjo nuk e ul shansin e infektimit të lojtarëve të tjerë. Nuk dihet ende se çfarë dënimi mund të marrë ylli portugez dhe shokët e tij të skuadrës, dhe as nëse janë të infektuar me COVID-19.